kur gruaja është në të përmuajshmet. Do më thënë hajdh, hajdh që i thënë arabisht, apo menstruacione. Në këtë rast me ijma konsenzus ka për të gjithë dietarëve, ulemanëve musliman, se ajo, kur do t'i ndalet cikli, jo për gjithmonë, me do të thënë pasi që del prej të përmuajshmeve, ajo e ka pa tjetër që të lahet. E këtu, ne nuk do të përmendim rastet, për shembull dietarët në detajizim që i kanë bërë disa raste, kur, për shembull, kanë thonë, nëse për shembull ajo i kalon ato ditët, atëherë për shembull pasi që i kalu, konsiderohet se është pastru, si kur mu pastru, nuk do të hejmë në atë, ne do të mbam vetëm këtë që e përmendëm, do më thonë, pas menstruacioneve, ajo obligim e ka që të lahët. Këtë që e themi e bazojmë në ajetin kuranor, ku Allahu Gjeleshanu thotë, wa yes'alunaka 'anil mahid, قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله درين فونسيو أشت آياتي كبتوت أشت كيونة سورة البقرة آياتي دشين نزت الدي كان بركثين بطوت dhe ty o Muhammed do të pyesen për menstruacionet. Thua ju atyre se ato janë një gjë e neveritshme, e dëmshme. Mendoj nëse bëhet kontakti atër në atë moment. E neveritshme është. Ju mos ju afroni grave, do më thënë për kontaktin është e fjala. Ju mos afrohesh të bisedojsh me atë, apo të knaqesh për shembull. Prandaj edhe dietarët e kanë kufizuar, e kanë tregu se nuk ke të drejt, për shembull, drejt për së drejti prej kërthinës edhe deri në ngjojn. Jashtë asaj ke të drejt çdo gjë. Edhe prandaj, ne nuk jemi, ju e dini, për shembull, disa komente të krishterve, edhe ato kanë lind këto ideja, edhe të ne e kanë kalu prej krishterve. Se nuk bën t'ja hash ushqimin, bukën, nuk bën të thalloja atëhera jo, nuk bën për shembull me një vend të flehet ma atë, edhe biseda tjera, muhabet të tjera plot. Kjo nuk ka asti të vërtet. Nuk, së përpudhët me parimet islame. E pastaj, Allahu Gjeleshanu thot, fejdat të taharne e kur ato të pastrohen, atëherë thot, ju bëni, afrohit të kato, kuptohet si pas regullës që Allahu Gjeleshanu e ka caktu. Gjithashtu, kemi edhe hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që i ka thonë Fatime bint Hubejshit, e mërë sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, pra e keni parasysh, të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kanë shkua dhe kanë parashtru pyetje gratë. Ne, për shembull, i quajmë këto gjëra se janë të turpshme. Edhe besoni se ka plot për atyre që është në gjendje, mos i zbatoj regullat Allahu Gjeleshanu, të hinë haram, të shkelje regullat Allahu Gjeleshanu, e mos flase për ato gjëra. Apo turpo është e hoxha të flase për këto gjëra. Si që dhe ndoshta u kujtohet, unë e para 20 e kusur viteve, në xhamin e madhe, kërë jëmë konë si gjatë mujtë Ramazanit si vajisë, për mujnë e Ramazanit vetëm këmë qenë, edhe këmë tregu, dhe më thënë, gjërat të tila,
kritikat mëdhaja dhe atë prej hoxhallarve. A ani pse ajo për shembull gruaja në mungesë të njohurisë të mos njohurisë së saj bën gabime për shembull shkelje të rregullat Allahu të shanu apo burri për shembull mashkulli bën gjëra të tilla. O dhe ajë bënë qka, duke mu si di këto, bënë lojë dhe gjërash. Prandaj, ja për shembull Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot Fatimes jo bie se vetë tjetër, bint Habeshit, i dhe akbelti el hajdate feda i sala. Kur të të vinë menstruacionet të përmueshmet, atër ti lere namazin. Në më thënë nuk jetë të drejtë falish namaz. O i dhe e të bërët. E kur ato të ndalen, në më thënë të kalojsh prej tyre, fëgëtë siri o salli. Atër thotë lahu dhe falu. Në më thënë ja, edhe prej daljes prej të përmuajshmeve, gruaja pa tjetër obligohet që të lahët, nga se vetë për jamëri sërë Allahur e se mi thot e kur të dalësh prej të përmueshmeve atër lahu dhe pastaj falu. Hadithin e transmeton Bukhariu.